Rikthehemi në show-un ton me një falënderim special për kompaninë e fuqishme, perëndorinë e biznesit shqiptar, Agna Group, me brendet e saj Glina, Misko dhe birën Elbar. Faleminderit Agna Group që më shëtë Alpazar. Vrasë, unë nësë ne, hajtë, morë vështërë të. Pa. Kana, si ki sheri? Mirë. Që ki bëri? I? Mirëri. Ato kaleboj, si ke? Mirëri. Atë grunë, si e ke? Mirëri. Pa, më bëhet qefi fort, fort, asë sa më bëhet qefi. Do më falësh se, edhe pse si fityre, jo nuk të kujtoj, më falë këtë diçka për nështë. O, nëmë dëshëri? Dëshë! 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 Që jetë dëshë! Gëzoja, gëzoja më shumë. Me ty një folëm telefon që më the duhet të takojmë pa tjetër, po më thuaj. Ori. Unë kom ardhë për mesën time. Unë kom i mes që po shumë e mirë. O ti gjë kjo, e në o aty. Ti gjë, hatë këtuj. Hatë këtu, të fa shije. Kjo ti gjë mesa, godë. Si e? Mirë. Mirje? Mirë. Shumë mirë, kjo është shumë e bukër, është shumë e mirë, tashi merë, provo e bëjt që të dushë. Për qëfar të provoj, si të provoj? Të provosh, ri, të provosh, të provosh, të morësh punë. A, të morësh, a, pëse ka lidhje me, në mënë, është talent? Po, është kjo. Ka talent? Ka i? Po të them ka talent për qëfar të dujsh ti për të kënu. Do për të kënu. E kom mësu vetë të duhet. Ashtë e vërtet? Pare. Të fash? I kënë gjarë tezes? Pare. Tazës. Po tezja ka talent? Kare. Të fash të rej. Atëre, që të aprovojmë vajzën. Pa, tashi kjo do kënoj. Do kënoj për të. Do kënoj për mua? Pa. Pa. Shko, qarë kënge? Qa do kënge? Të kënken. Kjo me thonë të drejten, ka pas ma gjitha valet edhe knote gjitha kënge në për dasma. Pa. Dasma tona, kjo e ju feshta. Qa thua? Pa, pa, kjo e botët gjitha. Më dhëmë pas ka talent vërtet. Ka i për thëmi. Qarë. Po mirë atë... Po e të kënge që kënove ke e dasma qërimit, ke vëndri. Do li e vëndri që kërtë kënove. Pa emocione, pa emocione. Jo, jo këtu, jo, lëshoje veten, lëshoje. Lëshoje veten, hapu, hapu. Do fillojm punë. Hapu, tu, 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 tije, hapu, hapu. Jo, jo, jo këtu, jo. Do të thon, hapu në kuptimin që ke pa emocione. Jo të hapesh këmbë. Shumë mirë të thot. Ha. Shumë mirë të thot. Pa emocione, publiku të do, shikoj. Dëgjojmë. Ha. Tanë, Tanë Andre. Kongë që dolli dhëndri. Shiko ata atje. Pa. Ata atje. Të knaj ata kongën kër dolli dhëndri. Ha. Kongën kër dolli dhëndri. Ha. Anusjare, majnusjare. Anusjare, majnusjare. Ha. Mas ne a refreni. Pasaj është refreni. Pa. Në më thënë refreni e thua me fjallë këtu ti. Në më thënë usjare, majnusjare, refreni. Ha. Tani do më thonë kjo talent për... Ka talent për kërcim? Kërri! Në regu! Atere, kërcim, i kërcim. Kërca ataj kur hiku nusë jam, ha? Kur doli dhëndri nga dhoma. Që të kërcaj, re, që të kërcaj. Po kongën një që bone kur kërcet e nusë. Kur zëhet... Kur qohet dhëndri nga krevati. Ma jepi qik shumim në ta. A, po, se këta bo prova t'i gona, se kujtate se na. Kërcaj? Ha, kërcaj. E në këno. Anusja re, majnusja re. Anusja re, majnusja re. Qa, pasaj është refreni. Masme e refreni. A, është refreni. Ka dike ti. A, dike, shumë mirë. është refreni pasaj, anusja re, anusja re, refreni. Masme e refreni. Edhe në kërcim kështu është? Pa, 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 pa. Jo, problemi gjithë është nuk, shko, edhe për kërcim mua nuk më duhet. S'kam nevoj për kërcimtarë, po s'kam ku ta qoj kërcimtarë. Unë dua të bëj për të qeshur. Qeqe, desi qesh kjare.
Kjo qesh, si qate. Pa thua më. Jeni me të... Pa, pa, për kontem. A, qesh, qesh një? Qesh je, qesh je. Së të qesh me vëm jashtë, po me vëm mrena. Ti të qeshesh, asu që qeshe kur ashtu në kashkalla, dhe ma ma qeshe. Si qeshe, të modhe. Ha, qeshe ashtu. Me të modhe. Me të modhe. Shumë mirë. Ashtë? Dhe pa taj e refreni. Pa. Sa mirë. Sa i qutë tjekë. Sa i qutë tjekë. Mas ne e refreni. Bravo. Pa, qeshme me të modhe. Pa, qesh njerë me dhëmë brënda. Ja. Pas ka shumë talent, po nuk bën për mua. Tashir, nuk bën këtu. Kadali, kadali, qekti se ta ngërli këtë modhë paska. Pse qa e të botë këto me? Ha? Pse qa duhet bëj kjo të bëj si palacrë? Ha? Duhet të bëj për të qesh, unë qa bëj unë? Unë qaj apo si? Pa e në ti e shumë bëma, pse qa për duket vetë këtë? Po jo, unë bëj humor të të qesh në ta. Jo të qesh unë dhe të qaj në ta. Ma gata rovi i qikë këtë më. Nuk bën për këtu, nuk bën për mua, nuk më duhet, më vjen shumë keq. E ke shumë gabim, këta do ta morësh tash se unë jam shumë i qetë, që om duart sigurt atë të. Ma e vjen ato më të mirë jam. Sa thua më? Fati çik më tepër. Ende më mirë, s'ka problem, nuk ka problem. Ja Emilian në tazë. Mirë ke? Oh. Ta le me Emilian, mere, maje, puna martë qoftë, ma maj gorë të mirë, unë jam atje, më të përë. A dhe vete. O, dashe, dashe! Gëna, faleminderit shumë, je i madh, je i madh. Do të fillosh këtu ti, ë? Shumë mirë. Këndoj edhe njëherë atë. Nusjare, më nusjare. Këndoj? Kam emocione. Ata një maza, e shë? A nusjare, maj, nusja. Shumë mirë. Refrenin në shtëpi. Dgjoj. Baba, baba. Kaq kohë arres shtëpie, po polic më mirë se ty s'më ka rastisur donjë mua. Po ti je ti edhe i bukur, po ti je edhe buçko polici. Ja, ja, i bukur. Po lemo unë. I bukur. Ishte ai pari. Unë vinja në banjë e mërin të paraderës të banjës. Po i këtë futëm në banjë, se shëse për ti që të më lëti ka me. Kurse ti e ndryshe ti. Gëzuar, gëzuar? Se prandaj po them. Prandaj po them. Ja, se e dhe. Një se një kje, ka pak shu. Ligjit, pi. Po në të kam kyqë, për duhet ojma. He, prandaj po them, ja gëzuar të. O, ve, e, mi, o, o. E, të lere, ti se keme qiro të nga dalë, ta ti le ta këndo njerë unë. He, Ove e bi, nëve të pëlli do të vebi. E mo baba. O baba. Djali, djali. E qu qu. E qu qu qu. Qa qa qa. Qu qu qu. Qa qa qa. Qa qa qa. Ja po pika i kosë, qërë po pepë. Sikon ti. Kush është zotri asës? Po, po. Po, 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 po. Po, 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 po. Poli more është shumë ti policie. Nëzi, nëzi, mirë. Kështë do ishte ati? Ore, po, që kemi e? Mirë, ti kini qanë juve? Êshtë një polic i shkëllqyër të keqen babi. Po, po, lej me jep të vetën guzhinë, në dhomë. Qikoj që shumë? Apa! Ka orek, ka orek. Na ka shtru, baba. E pa, lenat marim e ne tojtë sopë të se në vdiqë. Me. Si ka qenë mirë, po kënaqesh. Po. Po kënaqesh, e? Po. Jo, mi kënaqesh. Vjen mirë, vjen mirë. Një jam. Ash mirë për e kalonjë. Një jam. Një jam. E do. Aha. Do t'i themi në fjarë mundi. Ka qenë si t'uash? Ma të mirë se kjo nuk ka. Po lere ta shqitë, e vërtetë. Ja i mua tani. Hajdi një sekundë. E? Hajdi një sekundë. Që e ke punë? Ma një sekundë. Të vete një sekundë në tjerë? Bo, nërë. Në lerë një moment vetë me babin, po deshe. Nëse ka regula policia, në lerë një moment. Mund të në lerë një moment me djalin. Bo, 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 rini, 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 zi, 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 zi
Do na falësh një sekond apo ke? Po, po, po. Merr do një gjë tash, është të korrent kurrë. Po, na fal një sekond ti flas babi. Po, po, fal, po, fal. Po mirë, mos çfarë bën kështu më? Jo, më popi me policin çfarë bën? Po si më pop? Po çfarë popi me policin? Po ti çfarë djalish këlqyer është? Po çfarë më kush i mori? Po ky, si kush i mori? Po ky oj mori. Zbriti poshtë, mori biftek, mori pula, mori gjelteti, edhe pastaj po lekët. Lekët. Lekët uli pakova? Ti. He, ky, ky, ky. Po si? Po çfarë ti më? Po si kush ti pagoj? Po lekët. Ti pagoj lekët. Po ku i gjetë lekët? Po lekët aty mbi tavolinën pa shikuar. Po janë lekët. A dy. A ti i gjetë? A dy i gjetë. Po janë lekët e qirasa ato më baba. Po le të jenë lekët e qirasa. Po le sot është dita. Po pra me raku sa lekët e qirasa. Po se për ta ditë si do? Për një muaj do të jap. Po si për një muaj mos e vjen ti. Ti një gjë. Ti do të vi. Do të vi. Kush të vi këtu më? Ndër pa të vi këtu. Po uluni më uluni. Po ve. E bi. Po ve. E bi. Da vetë pyni do ve. E bi. A ti e ku gje e ti Nja ku tua të se të dhja i qeras E nuk në shenj E po cime, o dhe pinga i qik mo, sa ve? Ja, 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 zua, zua Po mos mos e do na vija i qeras Po është të dhja i qeras A s'ka për ta kras tjera Ku qa, ku qa, ku qa, ku qa Si ka du? Mirë, mirë, që kini bo? Mirë, juve? Si kini qenë? E ke pizdi ato lekët e qira se më duhet të mbyllë ca gjona. E më do lekët e qira. Hajde më ullu, hajde ullu, hajde ullu. Hajde ullu, hajde ullu. Ullu, hajde ullu, hajde ullu. Bushinja, bushinja, bushinja. Nuk i... Jo, jo, nuk pizdi, o me... Ullu, ullu, ullu. Në shtetë, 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 shtetë. Shtetë. Bushinja të këtë babi. Unë tem ti jabim me qatë. Në pokim me qatë. Me që kemi se bebë, digjo. E pime shishe ti. Jo, po e piju s'ka gjë. Është e mirë, e mirë. E mirë. Ja, gëzuar. Gëzuar me fund për qëran. Për qëran. Hidhe. Gëzuar. Ja, gëzuar. Ka hidhe të. Bushja prapë ke që papi? Na dylli, dylli, dylli se të bëjnë mirë. Na. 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 Këtë me fund do t'a pim për ty. Si e ke emri ti? Ari. Arja me të... Si t'ja bëjmë Ari. Bi Ari me fund. Në, në, në burë. O... E, kurse këtë të tretën, do të apim me fund. Ari, më dëgjon Ari? Po. Apo të adha këtu tani? Po, e, falë. Do të apim për të. Ti kishim pas edhe një qik ku... Kurvas, ka jemi këtu, se jemi pak... O, papa! O, ka të tim për të adha këtu. Ja, ja. Në më papa. Pa mire mire në vetën. Ja, papa. Kukuret, kukuret. Po, olë se po ka trojë. Ja, ja, ja. Do mari, do ma ikbe me kukuret. Shefi, shefi. Me pun, pa. Po, thaj prapë më duket. Pa, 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 pa. Me pun për të mi. Për shokun tim Poli. Dijo. Dijo. Për shokëron në are shpije. Ashtu, a. O, pe, e, mi. O, ve, e, mi. Në me të pyri, do ve. Lekët e qiras, unë do t'ja pak më vonë se në ndodhi një problem. Pa ikë për në qatë trapin me qiras. U qatë për me qiras. O zveti, o zveti. Ju lutem regjia më konfirmoni nëse tëftuarat e mija janë gati, apo si gjithmonë janë në grim. O, gota, shfarë surprize, urdhroni, urdhroni. Urdhroni ullën i goca, është një surpriz e madhe për mua që ju kam sot në panelin tim, sidomos kur janë disa goca me kokë të arta. Ku që ndronë surpriza këtu nuk e guptoj me ti zonja Beni, ndërkoj që ti ishe bjonde, tani jemi tre bjonde. Ajo që ka ndodhur është rritur më tepër audienca mashkullore. Bravo! Otë më falni një sekundë. Pizzeri Puma, mirë mbroma? Po, zotri? Një pizza kapriqosa si që jam edhe vetë? Apo, nuk mundem që këta si ose jam në një emision tani. Do të dërgoj kurierin, në regull. Një sekundë. Alo, dërgoni të ky numër 069-74, një pizza kapriqosa të vogël.
Po. Zonja Beni, të më falësh, por tani që nuk jam deputete, merre me biznesin. Aha, shumë bukur. Kështu të pafsha, sepse kështu e meriton, dhe uroj që një ditë ti të fillosh punë edhe në call center. Zonja Puma, në fakt, unë kërkoj mirë kuptimin tuaj për të respektuar etikën e komunikimit dhe të sjelljes. Në fakt, në këtë emision, ne zdo të flasim për pizzeri, por për temën e ditës. Le të filloj me pyetjen time të parë. Sigurisht që pyetjen e parë mua, unë jam e para, apo jo? Pa tjetër. Sepse nuk e ndonjë gjë tjetër për të shtuar, nuk e ndonjë kundërshtim për këtë. Absolutisht jo. Zonja Beni, po të duash, mund ta bëj dhe unë pyetjen e parë, nuk është problem, por unë kam një pyetje për zonjën. Po. Pse zgjodhi pikërisht tani që të bëhet bjonde? Po, të duhet ty më të zonjë se kur bëhem unë bjonde. Ti merru me ngjyrat e atij Skënderbeut tënd, nuk di pun tjetër ti. Në fakt, zonja Puma, të lutem, përgjigju pyetje, sepse kjo ishte edhe pyetja që unë kisha përgatitur për ju të dyja. Okej, okay, zonja Beni. Atëherë, unë nuk bëra bjonde, sepse mendoj që jam një femër me karakter të fort, dhe duke qenë e till, më shkon shumë të jem bjonde, apo jo? Pa tjetër, bravo. Tani të më falësh një sekundë. Të lutem, zonja Puma. Kthyem në pizzeri. Pizzeri Puma, po? Tre putaneska? Të mesme, a? Okej, në regull? Okej, në regull, për 30 minuta vinë. Alo, dërgo të numëri 069, 54, po? Dërgo tre pizza putaneska të mesme? Në regull. Ku e lam? Të putanat. Në fakt e lam të karakteri si bjonde. Ke parasysh në një idhull nga familja juaj? Po sigurisht kam parasysh zonjën e nderuar Madeleine Albright, e cila më kam frymzuar dhe mund të them që unë jam një Madeleine e dytë për vëndin tonë. Po të lutem, më zonjë. Po të lutem. Lidhje ke ti me atë zonjë të ndërruar, tani të lutem, tri me këmëto. Besoj se ka suksesin kur ka qenë në kokuqe. Sigurisht, atë e duhet toja dhe unë, që sado që të jem bjonde, suksesin më të madhë unë e kam patur kur kam qenë me flok të kuqe. Dakord, atëherë, goca, unë e kuptoj që ngjyra bjonde të tregon më të freskët, sepse këtë e kam dhe nga përvoja ime, por besoj se kjo nuk lë vënd për një debat agresiv, apo jo? Dëgjoj, zonja Beni. Po. Unë kam parasysh vetëm, për shembull, se unë mbaj mend, kam qenë kokuqe edhe me çuka. Aha. Po, kjo për shembull mund të haj debat për këtë. Imagjino sa e shëmtuar. Kjo kur është kështu tani, imagjino se ka qenë me flokë të kuqe dhe me çuka. Atëherë, goca, vjen në pyetja e radhës për ju. Kur keni patur më shumë sukses në politikë? Kur keni qenë bjonde, brune apo kokuqe? Në fakt, zonja Beni, ajo që dua të them në fillim është që të jesh bjonde është e kushtueshme dhe disi e dhimbshme. Po. Por ama suksesin që të fal bjondlëku, të qenit bjonde, nuk ta jep asnjë ngjyrë tjetër. Pavarësisht se unë për hir të Skënderbeut ton, do bëja një ngjyrë tjetër, do t'i bëja flokët ngjyrë mavi, por nuk ma mori dot për si për asnjë parukier dhe vendosa e fikon më. E shikon më i ti, zonja Beni, kjo rron vetëm për atë Skënderbeun, kjo të çdo gjë e bëm vetëm për Skënderbeun. Shumë bukur. Ka asgjë të keqe? Ju lutem, po na shqetëson celulari juaj, mund ta fikni, të lutem. Të lutem, kësaj duhet i përgjigjem, kësaj duhet i përgjigjem, së është në vetë. Të lutem, sepse është kryetari, është Luli. Po, shumë një kjo. Aha, të ejnëtë, në? Edhe tre këtu? Ah, të forta, putaneska. Barove? Oke, në rëjë, oke, oke. Barove. Alo, përësi në kryetarit, mësaroni, edhe cilni tre putaneska për këtu. Dakord. Baruat. Po, faleminderit. Atëherë, pyetja e radhës ka të bëjë me ekonominë. Zonja Beni, të lutem, tri me këmë tokë, që lidhje ka një bjondet përgjigje të rreth ekonomisë, nuk i shkojnë fare të gjithë. Jam dakord me parafolsen me ti, zonja Beni, se të ku di zonja ministre nga ekonomia, ndërkoj që ajo tani sa po ka vazhduar të studioj letërsin, së fund mi po meret me kryeveprën e letërsis shqiptare të rilindjes, Don Kishoti. A të shumë shumë të jesh bjonde? E kuptoj, zonja Beni, pyetjen tuaj të sinqert, po kemi të bëj me një zonjë këtu që nuk të jep mundësin as të përgjigjesh. Që të them më tepër? Fali. Po? Tre pizza për emisionin.
I ka porosit zonja Puma. Faleminderit shumë, kjo po që është një surpriz. Është hera e parë në emisionin tim që ndodhë kjo gjë. Zonja Puma, po këtë? Zonjës. Aha. Wow. Ju bëftë mirë. Wow. Është bërë që të kthejmë diçka për mbysë. Në fakt të duket shumë e shishme. Po, i dhe ja pa tjetër që do të aprovoj. Aha. U lutem regjia. E po kjo pra është pizza putanesca, ju bëftë mirë.